Për sot do bëjmë tavolinë me mish shpatë. Kemi pastruar patën në lidhje me apendiks. Përbërësit janë gjep, domate, krip, kopër, piper i zi, oris, gjalp edhe vaj. Do presim patën copa copa, do i fusim në furrë që të piqet të marrë një faqe. Do i pjekim me gjithë lëkurë deri në përfundim, sepse lëkura e mban mishin e butë dhe në fund do ta heqim lëkurën sepse është shumë e ashpër. E presim patën një nga një me pjesë me nishane. Kemi hequr qafën, fillojmë presim edhe krahët. Presim kofshët. Si kemi prerë patën, pjesë-pjesë, fillojmë e kriposim. Dhe e vëmë copa-copa në tepsi. I jedhim dhe disa copa gjarpi për sipër dhe futim në furrë të piqet në temperaturën 325 gradë. Kjo nuk është pirja përfundimtare, sepse neve këto dhe të avem tavë orisi. Po kjo është sa për të lëshuar ndyrën e lëkurës dhe për të zbutur se mund tjetë roza shumë e madhe dhe të në qëko për piqet. Pregatitim qepën. E presim në kubik të vegjel. Fillojmë presim edhe domatën në kubik të vegjël. Marrim edhe kopër, të cilin e kemi larë më përpara, e kemi hequr nga përcellat, edhe e presim fije fije.
Këto janë përbërësit për tavën e orizit me pati. Rosa ka marrë një faqe të kuqen, e kemi i qur nga furi, e lejmë të ftohet, dhe fillojmë përgatitim perimet, dhe i bashkojmë në përfundim. Lëngun që ka lëshuar, e mbushim me ujë dhe e vim të zinë për t'ja hedhur tavës torizit. Heqim gjysmën e yndyrës, sepse rota në lëkurë ka shumë yndyrë. Në tepsi hedhim ujin dhe lëm në furë sa të zihej që ta kemi gati për orizin dhe tavën. Fillojmë skuqjen e qepës. Hedhim vaj në tigan. Hedhim qepën dhe vazhdojmë. E skuqim derisa të marrë një ngjyrë të verdhë. Tani, atë të pasë, hedhim dhe domatën e grirë kubike. Si është pritur domatja, i hedhim edhe pak ujë. Sa pas i hedhim ujin, i hedhim kripën. I hedhim piperin e zi. I hedhim edhe kopër. Si e kemi përfunduar gjellën, e pikim sobën dhe vazhdojmë përzierjen me orizin. Kemi hedhur orizin dhe fillojmë e bashkojmë e përzijmë me gjellën. E kemi përzier orizin me gjellën, e shtrojmë në tavë. E zbrazim masën në tepsi, e shtrojmë në formë një mitraqme. Fillon vendosim copat e patës në tepsi. I kemi rreshtuar të gjitha pjesët e patës, tani i mbulojmë ujë dhe i futim në tavë të piqen. Tavën e futim në furrë dhe e pjekim në temperaturën 325 gradë. Tava ka përfunduar e servirim në pjatë.